Shikues të nderuar, vazhdojmë me tutje dhe koha për mësafirin në studio. Kemi të ftuar doktor Besedim Karanezin. Doktor, salam aleikum, mirë se erdhe. Aleikum salam, mirë se u gjetëm. Si keni kalu rrugës nga Prizreni në Prishtinë? Mirë, faleminderit. Dhe këta shkoa edhe jo shumë nxeht, po edhe me temperatura mesatare. Kjo që kada kadale erdhën, mirë faleminderit. Ky moti jo stabil sa ndikon në shëndetin e njerëzit, se pra ditë kemi 10 mazi të shi, pastaj era e fortë. Është pak, është vështirë për shtatet organizmin këto situata, do thotë. Për shkak se gjatë ditës përjetojmë tristinën faktikisht. Nëse mund të themi mëngjes pe kemi pranverë, në drek të është averë dhe në mbrëmje dimër, ose anas sjelldas mëngjes dimër, pastaj gjatë ditës përmirësohet. Ndikimi i shëndetit është evident, edhe kjo shifet në statistikat, numrin e pacientëve që janë në përqendrat e mjekësisë familjare dhe shifet që ka numër të shtuar të pacientëve me ankesa pe sëmundjet e traktit respirator. Dhe kjo është si pasojë e pamundësisë apo të kohës së shkurt që organizmit nuk po mund të përshtatet në situata të reja, organizmi duhet më tepër kohë. Dhe kjo ndryshim kështu i kohës, do thotë, po shkakton, domethënë, këto çrregullime dhe rritjet e numrit të pacientëve. Pra, ky mot jo stabil nuk është në favor të shëndetit të njerëzve. Jo, nuk është në favor për shkak se siç thash, domethënë, organizmi në kondita të reja be ka vështirë të përshtatet, sepse po përjetojmë ndryshime rapide gjatë ditës. Kështu që ndikimi jo i mirë në shëndet, por çfarë të bëjmë? Si thjesht. Këtu po jetojmë. Atë doktor, gjatësinë së verës zakonisht bëhet thirrje për kujdes në ushqime se çfarë të hajmë dhe si të veprojmë, madje ditë më parë nëse nuk po gabuam, patëm edhe një shkrim, një komunikat i KSHP-s se të keni kujdes shtuar çka duhet konsumojmë tash në këtë sinë të verës. Po tani unë nuk jam mjeshtari aty në që plotësisht largohemi dhe nga ushqimet tradicionale që i kemi. Jo që po i dëgjojmë shumë aty, po. Pse po them kështu? Po them për shkak se edhe unë vetë nuk i përmam rigorozisht, domethënë 100% domethënë që të ruhemi hiç më larg para se të vijë në emision. Domethënë isha në ushqim tradicional, domethënë erdha nga atje. Që bien ndesh me rregullat. Që bien ndesh, thotë. Kështu që nuk mund të ikim, po këto zakonisht janë shujtë të ralla që i kam, më shumë të i fokusohem të ajo që janë të dobishme, naturale, të shëndetshme për trupin ton. Dhe është me drejtë, dhe ajo që është për institutit është shumë me vend, dhe kjo është, kjo komunikat është si rezultat i shtimit rasteve me helmime të qytetarët e vendit ton, me helmime që janë kryesisht të karakterit gastrointestinal. Do thot helmimet ndryshme me ushqim si pasoj e ushqimit të pagatuar mirë, të papregatitur më mirë dhe që nuk i përmbahet kushtet caktuar termike të pjekjes ose të zirjes e kështu me radhë. Dhe thash si pasoj e rritjes së numrit të rasteve, tani instituti do të ka dalë, siç e ceket edhe ju, do thot me raport zyrtar ku i këshillon qytetarët që ti përmbahemi dhe kësaj këshillë edhe ne, do thot i përmbahemi dhe mundësisht i referojmë të gjithë dhe i këshillojmë të thotë të gjithë qytetarët tonë që maksimum të ruhen gjatë kësaj kohë, sidomos tani temperatura ku vazhdimisht janë duke u rritur, për shkak se në sidomos tani me marrjen e bashkëdhetarëve, ata siç e përfitojnë drejka dorka, po ata janë infuzionit, do të thotë siç si që pequajmë edhe një të infuzioni shtetit ton, ashtu është të vërtet, por shtohet do thot edhe puna e të gjithë këtyre, do thot institucionëve hoteliere ose gjitha këto tjera, po dhe këto tjera që janë dvogla që vaptore të ndryshme e kështu më radhë. Dhe normalisht ata në ato kushte kur ka shumë pun, unë kam parë dhe vetë, do thot, nuk i përmohan kushteve, do thot nuk e pjekësit duket mirat mishin ose atë që bapa qyfta apo shka do qoftë. Dhe si rezultati mos pjekës si duhet, pastaj po vjen ndër të infeksionet apo helmimet. Por edhe nëse piqet mirë, prapo është dëmshëm apo? Tani po na po flasim, domethënë ta deklarata e institutit. Instituti është fokusuar te ajo, domethënë që nuk i përmban kushteve termike si duhet. Do thotë pjekës.
dhe instituti nuk është fokusuar të ajo që ti largohemi na, dhe më thonë, këtë nga ushime. Ajo tema e largimin nga ushimit është tem tjetër, thot. Na do të kemi shumë kujdes, sepse smundjet të ndryshme të zemrës, hipertensioni, pase ateroskleroza, gjitha këto janë vinë një për faktorëve shkaktarëve është edhe këto ushqimet e shpejta që i kemi, do thotë gjithë këto, të cilët tani më janë servuar edhe në tryezën tonë dhe detyrimisht edhe ne do të pinë shtromi asaj për shkak se ju vetë jeni, domethënë, në punë dhe shifni, do të si është je i ngulfatur gjatë ditës dhe nuk ka kohë tani më të shkon për shkakun tek shtëpia të han diçka që është përgatitur në shtëpi dhe ti do ta porosish online ndoshta të vjen porosia në hamburger ose në byreka apo çka do qoftë dhe detyrimisht edhe ti kimi në shtru kësaj. Kurse ajo do të thon pyetja juaj është shumë e vend, do të çashtu është, do thot këto janë ushqime të faktikisht të dëmshme. Edhe mundësisht do të thon ti shmangemi këto për shkak se një ushqim për të qenë i shëndetshëm duhet të ketë përbërësit në barabartë, do të thon ta ketë proteinat, të ketë sheqerna, yndyrna dhe vitamina. Shregullimi i njerit për tyne nën kupton që ushqimi nuk është i shëndetshëm. Këta e cekim shpesh herë. Dhe këto ushqime të shpejta, do thot, një përbërës kryesore ka. Ai përbërës kryesore janë yndyrnat. Proteina fare pak, për shkak se mish ka më së paku aty. Më së shumti janë përbërës tjerë, buke, të ngjashme, yndyrna kështu me radhë. Kështu që ai ushqim, domethënë, i cili ka vetëm një përbërës dominant. Çfarë do qoftë? Qoftë edhe nëse ka përbërës edhe proteinën nëse ka. Nuk mund të quhet ushqim i shëndetshëm se duhet të ketë të tjera të rreth. Do thotë të ketë edhe vitaminat, mineralet e nevojshme. Këto ushqime të shpejta që i konsumojmë ne, përfatkesisht nuk i kanë. Do thotë to më shumë li kanë yndyrna, më pak do proteina, mos të flasim për vitamina dhe të ngjashme, kështu që mirë është do thotë të shmangim këto sepse është konstatuar që janë shkaktarë të sëmundjeve të ndryshme iskemike të zemrës. Pastaj shkaktarë hipertensionit arterial, njëri për shkaktarëve do thotë arteriosklerozës e kështu me radhë, e kombinuar me mungesën aktivitet fizik, që po na shoqëron të gjithëve. Për shkak të kohës jemi limituar, nuk po kemi mundësi s'paku të shkojmë në palestër, s'paku një orë të kalojmë në përqendrat e fitnessit. Dhe kjo kombinuar me ushqimin jo të shëndetshëm po na sjell edhe të kjo gjendje ku kemi rritje të rasteve tek moshat e reja me hipertension arterial, me smundje të zemrës, me aterosklerozë ose pranitë e yndyrës, shtesim të yndyrës në enë të gjakut. Dhe tani më një raport që e lexova të thotë zyrtar të thotë nga institucionet kredibile të shtetit e potencon që infarkti që më herët ka qenë është njoftë si smundje e moshave të vjetra, tani më fatkesisht të më hënë e kemi edhe tek moshat e reja. Pe faktorve dominant në drejtim është stresi, do thotë, i cili tani më nuk ka pjesë të rrezikut toksor që nuk e ka atakuar, e kombinuar me këtë rritje enorme të çmimeve, me rritje të inflacionit dhe mungesën e, do thotë, papunësia e lartë, gjitha këto duke prodhuar situata stresante dhe në këtë rast kjo e barabartë në fund me, do thotë, me këto smundje që tani kanë filluar të përhapen tek moshat e reja. Këtë arsye është një thënie latine që thotë njeriu duhet të bëhet, do thotë, mjek për veten e vet. Kjo që secili prej nesh do thotë të bëhemi mjek veteve tona, mos djen puna, do thotë, për një për dy të drejtojmë te mjeku, por të marrim masat. Është ai proverbi i njohur mjekësor, thotë më mirë të parandalohet sesa të shërohet. Sepse parandalimi ka dy kosto. Kostoja e parë është, domethënë, nuk dëmtohet shëndeti. Dhe kostoja dytë është parandalimi e ka rëndësinë që shpenzimet do thotë i zvoglon, sepse shërimi merr shumë më tepër shpenzime, kurse parandalimi nuk ka shpenzime. Mm-hmm. Dhe parandalimi do thotë gjithmonë është çmimi, domethënë është më i ulët dhe normalisht dobija për shëndet është më e madhe në krahasim e kundërta të kësaj smundja që i ka të dy këto është në disavantazh. Çka preferohet apo këshillohet prej doktorëve që të konsumojmë gjatë këtyre ditëve të verës? Tani më me qenë se jemi në temperaturat larta, do thotë mundësisht më shumë të konsumojmë lëngje. Kur flasim për lëngjet, gjithmonë bëhet fjalë për ujin, jo për lëngjet tona që i kemi këto. Sepse për fatkeqësisht
Fatkesisht gjithë ato lëndje që i kemi, na, do thot pa përmendur emra normal, duke shpresuar që ta përmirësojnë standardin ato, ato fabrika që prodhojnë ato. Po shumica për tyre janë në kombinim i lartë i sheqernave, kombinim i lartë i ngjyrave ndryshme që përdoren aty, pa kurfar kriteri. Sepse ngjyrat mund të përdoren për shembull. Por kanë ne, disa kritere që do të përfitojnë. Sigurisht kritere. Ne kena pas një, për shembull, gjatë studimit një lëndë që ka pas emrin higjiena. Dhe kur bëri fjalë për higjienë, nuk ishte fjalë për higjienën e pastërtinë e shtëpisë. Higjiena ushqimit, higjiena e, e shkollës, higjiena e shkollës, na mendojnë, domethënë hë për hë, që mos është fjalë ndoshta për pastërtinë e shkollës. Jo. Bëhej fjalë për dritaren, masia dritare sa duhet të jetë, në çfarë pozicioni duhet të qenë dritarja, dera në çfarë pozicioni, sa duhet të qenë klasa, ku duhet të qenë stufa ose nxemja tjetër. Pavarësisht asaj, edhe ne u mahnitim domethënë me gjithë ato fakte, edhe ushqimi do të ka higjienën e tij. Do të thotë çka duhet të konsumojmë, si duhet të konsumojmë dhe të gjitha ato. Pyetja te juet kthehemi edhe aty, do të thotë sa më shumë lëngje. Dhe higjiena e ushqimit përfshin edhe ajo që kriteret e domethënë që duhet i plotësoj domethënë një lëng. Dhe ajo është domethënë që të përdorim, mund të përdorim ngjyrat, sepse nëse përdoren në masë të caktuar të paraparë me kriteret të caktuara, atëherë nuk janë të dëmshme, por nëse për fat të keq shumica përdoren pa kriter dhe po shohin do thotë raste enorme në smundje malinje, me smundje të ndryshme tumoroze, kanceroze kështu me radhë, sipas raporteve të janarit deri në prill kanë qenë diku rreth 300 raste të reja me kancer, thotë shifra enorme. Nga po vjen kjo? Shpesh i hudhë faj luftës, bombardimeve të natës, sa ka... Po mundet tjetë dhe ajo, për shumë, mundet tjetë dhe ajo, për shkak se mendohet që bombat që janë hedhur, dhe thotë të gjitha kanë pas uranium të varfruar, jo i pasuruar. Sepse unë nuk e kom ditë, por pasaj një ko pata lezuar, më ka interesuar, dhe kjo, dhe bomba për du, kishtë më të nevojshë për të ketë uranium, bombat, për të rritur efektin e plasës eksplodimit. Por uraniumi po duket të i pasuruar. Uraniumi i varfëruar do thotë ishte aty që pa ta lexuar do thotë te ato bombat që ka skaduar afati. Dhe sipas gjitha gjasa do thotë me shkak se kjo punë një kohë shukat. Mas lufte ka qenë prezente, më kujtohet. Jo për shkak të asaj që NATO ja na ka ndihmuar do të këtë drejtim. Faktikisht mos kishe qenë domethënë pas pari Zoti normal. Pasaj ushtria jonë shlirimtarë dhe pas taj edhe NATO, e nërdo të kishim këtu. Por, do të thënë vërteta gjithmonë, do të thotë nuk ka se qka të fshifet. Për shembol, një raport i publikuar nga ushtria Gjermane, prezent, këpore Gjermane, me një vend ku kanë qenë aty, në ndalit prezent me një herë aty, është vërejtur rritja raseve të ushtarëve me kancer. Dhe ku kanë marë, kanë hullumtuar Gjermane, me një kanë marë masa, e kanë parë që vendi ka qenë shumë me uranium të varfruar. Këta e zona e pjesat. Ata i kanë pas kushet, kanë largu ushtarat pasaj për aty. Edhe, po qëfar të bëjmë, thëtë me popullatën tonë, e cila që 20 vit është. Dhe në Kosovë janë të njohë vendet që kanë uranium të varfruar, të thëtë, bombat kënë hedhë. Të gjitha bombat kanë qenë me uranium të varfruar. Ka qenë bilet të skaduar, dhe më të luftat të më hershme. Dhe, du më thënë, ajo për faktorve një, pas taj për faktorve tjerë është edhe kjo ushqime që i kemi, që nuk kanë kurfar kriterit përgatitjes tyre, nuk kanë kurfar kontroli, kërkush si kontrolon, mishi nuk e dim nga vjen, do thot, kurfar sigurie, nuk i jetë të produkte ushqimore, dhe të tjerat, fabrika që prodhojnë për shembull, në vendet ndryshme, të nanë prizen, për qytet tjera që prodhojnë djathin, qumshin, gjitha ato, gjisën e gjitha ato produkte të qumshit, nuk kanë kurfar kontrol, kërkush si kontrolon. Për fat keq, onë Zotin a përmisoft. Amen. Po kjo nuk është mirë. Këto janë në dëm të shëndetit tonë. Sigurisht. A shkon për shembull inspektoriati, për fat keq. Shkon për shembull, ja shqipton gjobën, ai thot, e korrupton. Ja jep një pjesë tollave dhe ajo, mohabeti përfundon. Këtu do thotë institucione kredibile për të luftuar do thotë keqen, po edhe për të përmisuar do thotë shëndetin e popullatës duhet bashkëpunimi i gjithanshëm. Shtet popull. Pa bashkëpunimin shtet popull nuk ecet përpara. Dhe këta shohim vende të tjera të rajonit, po edhe më gjë sidomos.
ku si rezultat i bashkëpunimit shtet-popull arrit rezultate të mahnitshme. Në krahasim, do të thënë, kur vetvetiu shteti të luftojë të keqen, ku në këtë rast rezultatet janë minimale, për të mos thënë hiç. Bashkëpunimi e shohim edhe në të tjera. Për shembull, kemi për familjarëve tonë të cilët jetojnë në shtetet e perëndimit. Dhe në momentin që marrin familjarë të tjerë për të kaluar një pjesë të pushimit atje, ata na rrafin gjëra interesante. Në mesin e gjëra, për shembull, që më ka treguar do thotë një i afërt i imi, më ka thënë që do thotë ka hasur në policinë e vendit dhe do thotë një pepyte ka qenë, po të shohim shpesh po hec këne. Pse del kështu vetëm ti me hec? Kjo ka thënë, po nuk kam çfarë të bëj, unë djali është në punë. Po nga ju kanë ardhur këto informata? Populli. Ju kanë parë popullata të hecën kamp kanë dyshuar. A pse bashkëpunimi popull shtet? Edhe në luftimin e këtynve smunje të, edhe këto që e përmendëm të thotë ushimeve, domethënë të gjitha ato për të për të pasur kontroll të bashkëpunimit popullse për treguar. Por prapse prap thash është shumë fragil. Institucionet tona janë shumë fragile përballë luftimit të keqës. Kështu që në këto raste, sikur që kanë thonë të kaluam për shkakun, kur populli ka parë që shteti nuk ka marrë masa. Një gjakderdhje që ka ndodhur për shkakun një vrasje që ka ndodhur, kur shteti s'ka marrë masa, populli është darë vetë ju, më thotë ta merë situatën në dorë. Një për situatë është përdorimi kanunit. Me kanunit, dhe ka qenë sistemi instalimi i sistemi të vlavrasis. Dhe si pasoj. Për kjo pëse ndodhë, kur shteti dhe thotë nuk ka kontrol në individ të caktuar. Por, doktor, po e tojmë me një ku, me një shoqëri që ndoshta mund të reduktojmë konsumimin e këtyre produkteve që i dim që janë dëmshme, por s'mundim me ik të rësisht, për shkak se tashmë jetojmë, do thot, ndërtim të egër, s'kemi as kafsh të pjak, as tokë s'pënohet. Po ndryshme me shku më bjesh, dikon, edhe pasaj me ushqy bio dhe din qëfar po konsuman. Që ashtu është, në gjo, për po flasë tash bena mundësive. Kuptohet. Për të jetuar ashtu si që sot do të thotë shkenca, ashtu si që ekspertat të ushimit në referojnë në shumë shtirë. Në pa mundër. Të dhe të numër një kushan, pengesa pare janë kushtet materiale. Të teknikë në Kosovë kjo është e qartë shumë. E qartë, e kushtet pa. Materiale numër një. E dyta pastaj, është kultura një popli. Është problem për të ndryshuar. Shpesh kur punoja si mjek i përgjithshëm për shembull, si mjek familjar, vinte një pacient edhe për shembull me tension të lartë gjakut mes muajit zemrës dhe unë i referoja një për një dhe thotë të largohet nga kjo, por nuk i thoja largohu plotësisht. Sepse ne jemi, domethënë, popull që në gjakë kemi ato produkte, sidomos produkte tradicionale, frinja, pite, gjitha ato. Po i tregoja, i thoja që brenda musive, domethënë t'i largosh. Sa të ke musi t'i largosh, por jo plotësisht. Sepse qysh mund t'i thuash për një nane mos t'i ushef mitë tu me salam. E përmenda salamin. Po, që përdojë shumë. 50 cent salam. Qa ka nga 50 cent salam? Kur gjën tjetër përvec se me turina. A i s'ka mishët. Qoft edhe ti edhe nëse je besimtare, i ki tut zotit e ketë, edhe më dele më referon mu më thua që kështu ka mish. Kur së beson është? Mish i sa është, më thotë mish, 8 euro është 1 kilogram mish. Dhe ti sugjukin peshet 1 euro gjysë, qëfar sugjuk ishte? Qa ka më ndaj? Mish? Nëse ka mish, do të mushit 10 euro. Se aty merë pjesë, në kosto merë pjesë edhe terja sugjukit. Ato do të mu pagu, mundi, sakrifica. Edhe mishit 8 euro, 10 euro. Ate qëfar sugjuk ishte? Jo është sugjuk industrial. E sugjuk për kafsh. Po pa njës nuk është. Por atër unë si mund të thumë, si mund ta këshilloj për shumë një nën, cila ka 5.000, jeton me ndihmë sociale në 100 euro, ndoshta burri nuk e ka hiq, i ka vdek, edhe unë t'i them, lagoj për salamas, mos ju e fëmijë salamas, që kam i dhenë? Salama është anë i majlirë, 50 cent. E merë, unë e kumë pa vetë, e të sopton, e qetë një vohë 2, e përzin, ja u qetë si ushim. Dhe thëtë, kushtet materiale të diktojnë, nuk mund është 100%. Po dhe, po flasër për neve për shumë.
Kur filloja një kohë për shumë, tash fitness për shumë që po ushtrem ka pak esen. Fitness i koha të më thonë të gjitha ato benefitet e veta shëndetësore, të pa diskutushme. E rinon njëri unë, dhe thotë, jep këtë kaj tjetër jetës, po i ka dhe thotë, do të me pas pak kushet materiale, sepse... Ka do regla që dushmi përmbajtë. Absolutisht, për shumë, du të fokusosh në ushqimet shëndetshme. Ti, për shumë, buk të të konsumon farë heqë, më shumë mish, mish është i kushtush. Pasaj do të marrë pa tjetë suplemente, suplemente janë të kushtushme. Suplemente do të shumë magnezium, kalcium, për shkasi gjatë ushtrimi dhe muskuit loven, dhe duhet të thotë për t'i relaksuarat. Ato suplemente gjithë janë të kushtushme, 10 euro, 15 euro. Të thotë... Papërballushme, por... Papërballushme. Shtu që, shpesh, unë për shumë pefi, nëzi këthe e më shpi, marrë 2-3 vo, i zi, i marrë ato në vend si kishen, thëjë se proteina. A këta ekspert e nutricionit, thëjnë, jo ekspert e nutricionit, për fitnessit. Thotë për shumë, ku të këthesh për fitnessit, pasoj ushtrimit të randa fizike, du të konsumohen 10 vez. A na edhim një tabel vez, ku shtonë 3 rogjës. A përshe, ato nësi i hanti 10 vez, zhdo dit, ato për 3 dit shkenë. Në kushet materiale të diktojnë është e pa mundur, por bëna musife mundet njëri jo. Kushet se përket asaj që thaj, nuk kemi tokë, jo tokë kemi bo. Në tokë kemi po së përpunojmë. Në më thënë, edhe neve në ka kap demelia. Edhe po në pëlqenë mu bo, meron qytetet, je, mu bo shëherli, po mendojnë popullet që si djen qytet, gjithë shka regullohet, vjen parja të dera djen, të hytë s'ki nevoj me punu, ata nuk e din që në qytetë, si të zgjohësh më njës, dush me njëherë një 5 euro dhe tero me veti, buka, në hapë qëllitin, pa. Gjithë. Në shatë nuk i ke këto. Nëse e me një lopë, një kalë, disa pura në shatë, ti senet minimale që duhet për e te si kitë gjitha, janë tua. Sa të dush li valë dhe ki. Po na, problemi është të na, është ajo pangopsia jonë. Na kemi qefë do të mu bo milionera me njëherë, bëndan natës. Me njëherë kemi qefë me paspore shumë, a porat nuk vimi njëherë. Bisedo me këta pasunikat e mbëdhet, të regojnë. Sa fill. Kuj është dasht në... Sa vit është dasht me bo pasun që ka. Në du të punem, edhe brenda familjeve tona, që është ka thënë një thënje e pa të lexuar diku, nëse s'ka boj Imam Ghazaliu, Allah e mëshiroft, thëtë, nëse s'mundëm, thëtë, i shëriatin të afusim në shtetin tonë, s'paku në shtëpi tonë. E unë po thomë një fjalë tjetër, pjashtoj, nëse s'mundëm i në shtetin tonë, të isa një kulturë tilë, të ushqyët, s'paku në familje tonë. Mundë si ishë brenda mundësive të largohemi nga këto ushqime të dëmshme. Mundën vend salamës, vezë, të përtojnë vezë më tepër. Fëmijëve, për shembull, gjizë, të përdorin gjiza, këtë proteina. Gjithë përbërësit e nevojshëm, vitamina, gjitha ato. Do të thonë, brenda mundësive, por nuk mundemi asësi t'i themi do të thotë 100% dush mu largu, sepse është e pamundur se situata e tillë është, do të thonë, sepse pe shohim, para mendoj të thotë, e ke veturën, por nuk mund ta përdor veturën. Vetëm kur e shenë më njës, shifën no, lartë atje, njërë 84 cent, e që është merë, e për të merët, isha Allah të nëzotë i këtë qeveri, këthjelet pak, i bimë bazë vetit, edhe me mendi mukti popli, me i marë ato masat për ekspertëve, sepse ekspertët ka rekomanduar, do të të një për masat për me pështu për kësoj qmimet lartë atë derivateve, është qka, do të heqë akcizë, i qëtë akciza, bjenë qmimi, edhe mu regullu pak. Dokim, cilat janë personet më të rrezikshëm se përket temperaturat larta tash në verë? Personat? Pa. Se përket personat, jenë ato kategorit. Se të sarom, se tash doki për shak se kemi një afrimitet dhe mos keqë kuptuemi. Shikuzit sigurisht nuk na njohin. Mendoj që po na sigurisht. Jemi mishë vjetër. Mishë vjetër. Nuk e thash më qëllim që ne... Edhe le që përdorim emrat ndryshëm, po edhe pseudonime ndoshta. Në formë ledhatuse ashtu. Po, absolutisht, personat të cilët duhet të ruhen, të thot, me ushqimeve të ndamshme, të thot, në sidomos personat të vjetër. Personat të vjetër, po thash brenda mosive,
të personat e vjetër sa ma shumë të koncentrohen të ushimet të cilët janë ushime që i quajmë ne me luk. Sa ma shumë luk. Kush bën pjesë të gjellat të ndryshme tradicionale që i kemi tonat, në cilët janë të shëndeshme dhe nuk janë të dëmshme. Por që kanë yndyrë? Po, yndyrën po, mund të rregullohet dhe ajo. Yndyra mund të mbaras me shohë, të qiten për bërës tjerë në vend se të përdojt baj. Kamu si do të... Për shtate, ka sa dush. Zgjide ka sa dush. Edhe dhe thët, sa ma shumë të fokuson të ushim me luk, ti largohen ushimeve të thata. Ushimeve të thata përveshe kanë dame shëndetsore, favorizojnë dhe thët edhe smunet tjera, përveç këto të zemës e kom fjallën, edhe smunet tjera. Për shumëll, ankohet edhe me obstipacion, ose në popull që e njofi si kapslëk. Pse vjen kjo? Ushimit të thata. Dhe ne nuk i themi 100% të largohet nga jo. Po spaku të thot, në maksimum 1% të caktuar, të thot, ti përmbahet asaj, sepse, po kemi raset dhe si pasoj konsumit të ushimit të thata, dhe thot, po vjen dhe të paracitja e obstipacionit ose kapslëk. E para, dyta, dhe thot, ujë, përdorimi ujit. Sa ma shumë të përdojë, do thot, uje që është shumë rëndësishme. Pra, kategoria që do të ketë kujdes nga ushimet, se qka po hanë, qka po ushet është, do thot, moshat e vjetra. Të ke fundit më letë për ta është, do shta një vakt që atë ditës ta kaloj me një përshesh, njohim në gjumë popullore, përshesh me kosë, ose me ajran, ose të ngjashme, se sa të konsumoj byrek, për shkak. Ta filloj ditën si është më skeq. Do thot, e kom fjallë. Por, brenda suazave, sepse tash edhe ne si profesionistë shëndetësorë, për shembull, kur shkojmë të blejmë ndonjëherë ndonjë byrek ose ai thotë doktor, thotë edhe ju, po dhe ne jemi pjesë e këtij anxhilli. Dhe ne jetëm këtu. Po thotë edhe nuk mundemi u shmang 100% sepse ne jemi rritë me ato. Me sende që e rritë është shumë shtirë të zhdukësh. Që shtonë të përshamu me një thënje e pata ndërgjuar të Abdulkader Nautit. E aje citoj ke, Rahmetullah Alej, thëjke, një thënje arabe. Thëjke, mas shtiri është mi luftu të një popull adetit. Adetit është shumë shtiri mi hek. Adet është? Duhet dhe kada ose ku di unë. Duhet me ndryshu di shka po. Pra, moshat e vjetra që mas shumë di duke kënë kujdes. Pas taj personat me imunitet të kompromitun, që se ka imunitetit të mandë, dhe si pasoj e smunje të ndryshme. Pas taj duhet kënë kujdes edhe moshat e të të fëmijet për shemblë, sepse këto ushime të shpejta kanë edhe efekte tjera. Ata imunitetin nuk e kanë çdo dhomë si duhet. Dhe mund ta konsumojmë një hamburger, por kemi raste helmimi, intoksikacione. Plot raste. Tjera pastaj, po. Apo? Në këtë janë kategoritë që duhet të kenë më shumë ti të thotë kujdes në këto. Po dalim doktor tek temperatura të larta, si duhet të mbrohemi prej temperaturave të larta dhe kush duhet të mbrohet? Temperaturat e larta, ajo pika më kritike është ora 10 deri në ora 15. Kështu thonë ekspertët. Të kësoj lëmije. Gjatë se periude mund sfiq dhe thot të shmanget. Ndalja. Kusht? Moshat e vjetra. Një, personat që janë me hipertension arterial. Personat e cilët vuhen nga diabeti. Do më thënë tren kategori që du të shmangin gjatë kësaj. Pas kësaj, ose para kësaj, mund të dalin, të shëtisin normal, po të shmangin kësaj. E para është shmangja. Mundësisht të i shmangjë temperatura. Por nëse kemi patjet të dalim, të përdorim materiale mbrojtëse. Të përdohet një kapel, të përdohet, mos na vjen çuditë, sikur që i shohim perëndim, për shembull, edhe çadra. Po, ombrella. Po. Të përdohet edhe çadra, pse jo? Pavarësisht ne jemi mësuar ta përdorim vetëm kur bën shi. Shëndetë është shumë e rëndësishme. Të përdoret çadra. Pastaj, larja shpesh të fytyrës, e kokës. Larja një dush i zakonshëm për shkakun. E shohim këtë në garrok një nxehtësi, momenti që bën një tush më një freskohesh edhe lehtësohesh. Pastaj përdorimi i ujit gjatë ditës. Mas, më tepër pak. Uji e hidraton organizmin, kështu që ti gjatë ditës, nëse hub lëngje duke ecur, ato kompenzon me ujin që ke pirë gjatë asaj kohë. Kështu që hidratoje organizmin me lëngje edhe lagon do thot të gjitha ato pengesat. Ata që nuk konsumojnë ujë sa duhet, me njëherë pak si ti ekspozon, do thot djelit, shfaqet molisja, lodhja, plokshtia, mbarëmendja, shenja që tregojnë që është atakuar nga ndikimi i djelit, pasaj kjo ka faza. Faza dytë është, do thot kjo është molisja thjesht, pasaj faza dytë është
kokdhimbje, faza 3 është zotrunat, të thotë pika në truqë, të thotë popli, si pasoj e goditis nga dili, dhe të gjitha të tjera që e pasojnë pas asaj. Do thotë, gjithë saj kohë, sa të kemë mundësi, pas taj, normalisht bënda suazëve të përdorin edhe, për shembull, në bazenet të hapura, për shembull, bënda mundësive, nëse plëson kushtet tona, për shembull, të përdohet e bazenet të ndryshme për të freskuar, sen, po këto bazenet tona nuk e di çfarë kriteri, nuk kanë kriteri edhe të filtrimit të ujit e gjitha të tjera. Dhe shumë kriteri tjera, dhe më thënë që për neve si besimtar që e në pesh. Dhe këto janë disa nga pika të thotë duhet t'i kemi kujdes mundësish dhe thotë t'i përmahemi edhe të, që na ndimojnë dhe thotë të mbromi nga i nxehti gjatë ditës. Po e para që është e përmenda në fillim, do thotë më mirë të parandalohet sa të shërohet. Do thotë më mirë parandalohet, parandalimi është shumë i rëndësishëm. Por në verë pa ashtu është një orë edhe përdorimi i klimave apo si shton ta që Shqipërisë kondicionerat. Kondicionera. Sa janë preferueshme se shpesh kemi pa njerëz që pastaj kanë pas probleme tjera. Për shembull, unë pa klimë smundem. Edhe këtu në studio ku po flasim kemi klimën. Klima është për momentin nevojë, do thotë. Dhe nuk mund të them kështu nevojë imediate, po është bën nevojë faktikisht. Dhe sidomos un e kam vetur vet po flas në familjen time, do thotë, gjatë vitit të kaluar sidomos, kur temperaturat ishin shumë lartë gjatë verës. Dhe me të vërtet kam pas shumë telasha, do thotë. E pa mundër ishte të bëja gjumë natën, pasaj u duke gjatë ditës të isha në punë, në përkujdestari të ndryshme e kështu më radhë. Me dhe tesë kam pas të thëtë problemet më dha, po dhe antarë tjertë të familjes. Kështu që gjithë monë ushtru nevoja për përdorimin e klimës, du të blejet klima dhe të vendoset klima pasaj. Dhe këtë e realizova si vjetë dhe thëtë, e mora atë klimë, a me dhërtet ka benefitet. Me njëherë të arrijet temperatura në dhomë stabilizohet me njëherë, dhe më thonë ajo në pamjet parë shumë e mirë, po ka efekte shumë të këshia pasaj, sepse nëse pak minimum nuk ki kujdes, ajo shkakton pasojë shumë më laja. Për shembull? Mund të shkaktoj minimumit të vdoje, që nuk din të largohen nga ti pasaj, e para, dyta mund të shkaktoj edhe më thellë, dhe të bërtoj në rrugë të thellat frimaris, dhe të shkaktoj kallet mushnive, pneumonie, kështu më radh. Dhe pastaj dhimbje të ndryshme në vazhdimshme pjesës mund të shkaktoj fenomeni që e njohim popull si përmaja, do thotë, dhe shumë të tjera aloma të randa se kjo, sepse çdo gjë që ka shpiku shkenca, i ka të mira dhe të këqija të veta. Sa do të më di. Çfarë temperature me lan klimën për shkakun, ndoshta më kam më pak të dëmshme. Ne si popull jemi popull i ngutshëm. Na kem 16. Ne si popull jemi të ngutshëm. Dhe në momentin që e para kjo, e ngutshëm, e dyta, jemi popull që nuk din ta çmojmë, do thot, sendin që është publik. Edhe ndodh në për institucionet tona shëndetësore për shembull. Vetëm se është do thot e shtetit edhe e qet 16 gradë, bon. Edhe ky mand aty ulur, kam bëllë drejtarët, ose bëllë ki drejtarët qelë, klima 16 gradë, po, se të kjo është të pi duhan, të medaltimit duhanit jashtë, edhe në bytën e parë që i bënë, i thua bërshamo, pse e bënë të, po e shtetit është të manë, kjo të regonë që kur si popull nuk kemi ditë dhe thot me mbrojt, me heruit, si sytë e balit një sen që është e shtetit. Dhe më herët përshamo, kure pysë që ati kanë, dhe ke, është kjo thë kjo është e filanit e fistekit, duke përmend emra politikanësh. Ai nuk e dinte i shkreti që ato pare nuk i merr ai politikani, pa e dëmtot, kush është taksa paguzit e shtetit, kush janë taksa paguzit, qytetarët e shtetit, ti i dëmton automatikisht ata. E si popull, për shembull, shpesh, me përmendje dhe me shoshri kur të rrim, për shembull edhe nëse del që aty, libra shpëndan falas, të sheshi, rrallë në njësë ka me marrë libra. Si popull kemi marak, senet e gatshme që janë, gratis, merë. Nuk dim kur të themi, ja, vëlla e kom këtë libër unë, pse me marrë, ta merë dikush tjetër. Edhe kjo kur ishte fjala, pak ishte, pak me po ma komike këtë të senë, në me thënë, du të kemi kujdes, po shumë nëse temperatura lartë është 35 gradë,
ti du ta bën në dhomë do një temperaturë e cila të siguron të thotë ty një kushte komode për të mësuar, për të fjetur ose ngjashme. Cila është ajo temperaturë? Nuk është 16 gradë, 15 gradë. Kur të bëhet temperatura 15 gradë jashtë natyrë, çka bën ti? Arrin me majicë ashtu? Ja. Ti vesh diçka. Kiftoft. E të qysh shpi porin me 15 grad. E ke bo 15 grad. A e kome të smu. Ti ki mu smu. Atëherë, të nëmonë, cita temperatur? Temperatura jashtë në pranverë, kur është 23 grad, 24 grad, do të mundësh me ndetë, do të me qkurta, pa pasu ndo një, diçka për me. Edhe kështu që temperatura ideale është 23-24 grad. Në dhomë, pasaj, ajo, e varsish për temperatura jashtë e pashtatësh, pasaj. Por gjithmonë kjo temperaturë, jo 16 gradë, 15 gradë zotin arrit, do thotë, edhe pastaj me lind probleme tjera, ftofje, gjithë ato kemi persona që janë të lidhur me klimën. Do thotë, edhe këta persona kur nuk ju ndahen ftofjet, gripat, gjitha këto. Sepse ai nuk din ta rregullojë. Fatkeqësisht janë lidhur edhe unë bëgë shumë me klimën. Shpresoj të përmirësohem këtë pikë. Po dalim doktor tek kirurgjia me çka edhe një të njohim më shumë. S'kemi shumë dosha minuta ku hapsirë, po besoj që pikat kyqa po kryesore të diskutojmë. Që është kirurgjia ma konkretisht? Me kirurgji të thëtë, jam që 5 vite. Do thëtë, tani më kam përfunduar, do thëtë. Atë pjesën ma transishme të specializimeve të me kam, do thëtë atë provimin përfundim të artash. Kismet me i zëmëzotit. Ma e më ofër mikrofonisë, se mundesh, po. Ngre, mundesh me ngre. Po. Dhe jemi dhe thot në vetë më provim përfundimtar dhe për të por nasi popu kemi ka qef ka pak me na thirë para koha me na edhe në tituj dhe thot jo kirurge, jo profesore, jo doktore, jo inxiniere, kështu që mirë dhe thot e kemi arritur. Kirurgjia është një degë i mjekësisë e cila objekt e trajtimit pacientit e ka intervenimin kirurgjik. Intervenim kirurgjik i cilë mund tjetë urgent duhet urgent të operohet, ose mund të jetë elektiv që mund të pretë. Më herët, kirurgia është ushtruar nga kirurg të ndryshëm, ose operator të ndryshëm, dhe ai ka operuar gjithçka. Bile, edhe sekcio, operacionet e femrat që në bërë për të lindur fëmijët, i kanë bërë, do thot, edhe një kirurg që ka qenë një lëmis tjetër. Kjo ka qenë, në atë kohë ka qenë era e kirurgjisë, ashtu qutët të përgjithshme. Kirurgu ka qenë gjithçka, ka qenë ortoped, urolog, neurokirurg, gjithçka. Gjithçka. Sepse nuk kanë qenë profilizimet. Kurse tani, pyqë zotit do thot, janë profilizuesanë, do thot kirurgjia është ndanë ndek. Është ndanë, për shumë, kirurgjia vaskulare, e enve të gjakut, kirurgjia abdominale e barkut, pasta kirurgjia, kardiokirurgjia e zemës, kirurgjia torakale e gjoksit, ortopedia është ndarë, në vendet tjera trajonit quhet kirurgjia ortopedike, ose kirurgjia urologjike, apo edhe kirurgjia fëmijëve, pastaj ka kohëve të fundit të thotë shkenca ka hecë shumë për para, dhe tani e kemi ma herët të shpërdorë, do thotë për herët të parë, për shumë laparoskopi tek ne në Kosovë, ka arë në qeshorë të vitin 1999. E kanë pru këta vlazit tonë arabë, që veç më gjamia din me ndrejsh nuk din të thotë diçka tjetër. Do të paramendojë në laparoskopinë, kemi pasë në mesin e vendet para të rajonit, kemi qenë edhe na me laparoskopi. 1999. E kanë pru pe në zgaboj Emiratët kanë qenë. Emiratët bashkuara arabe e kanë sjellë laparoskopinë edhe kanë marrë për sipër diku rreth nëse zgaboj 5 vite me furnizuar me material harxhues laparoskopinë edhe trajnimin e mjekëve. Sepse në atë kohë s'ka ditë askush të punoj me laparoskop. Por tani shkenca ka jetë shumë më përpara, tani më kemi edhe kirurgjinë robotike. Që i bje? E, do më thanë, ku operacionet kërën me robot. Ai, për shumë, ti mundësh, pe Kosovës, tu me kërën operacion Zvicër. Lidhët dhe thot, për mes telemiksis, atje pacientë është shtrimët jenë Zvicër, ti këtu për mes teknologjisë avancuar, dhe thot, a roboti është atje, ti pe këtu i të kërën operacionin Zvicër. Në ollon rima në Kosovë. E, mundar rima në Kosovë. Këta du të me pasë parasysh, për shkak se jemi dhe më dhe në shtetin tonë, du të kemi parasysh, se mund në ndalit të rrimë, ma fatkesisht, shu që nëse vjen puna, këtu të mile aprua ta mbi, mu përgatit për këtë situatë.
Do më dhënë, kjo është kirurgia, do thotë, ndaja kirurgisë ndekë, profilizina. Ashtë të vështirë kirurgia, ose të jeshtë kirurg? Numërohet mesin e profesioneve më të vështira, për më së thënë, do shta ma i vështiri. Për shumë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, për gjithë degët i miksisë, ma shumë të raste të mjekve zotëruna që kanë bërë, do thotë, vetvrasje, janë kirurgët, për shkak përgjegjësisë madhe shumë. Dhe në mesin e personat që më shumë të ka, që kanë probleme psiqike, depresive, kam fjala, jo psiqike, po depresive, janë, do thotë, edhe kirurgët. Është një lëmi shumë delikate, dhe unë e kam parë vetë, do thotë, që 5 vite, bile shpesh e ndërmend, ka shku, do thotë, thoja, zdi që ka amore, ashtu, po, zdi që ka hinë e kësaj punë, sërin. Sepse e vetë vërtet të largon shumë nga familja, të largon shumë nga familjet, nuk i shef mi të tu. Për shkanë se është punë shumë e përgjësi. Përgjësi e madhe. Është përgjësi e madhe, sepse kryen një, për shumë, lëmi tjera, internisti, kardiologu, e ki tension arterial, gjakin nalë që dhe. Popli, ta shru një terapi, edhe e terapi është e përjetëshme. Ti sa ti e gjallë kemi përdorë. Dëboni mirë, kërkujtë. Si ka bo mirë, a e ndronë doktorin tjetër. Në kirurgji nuk është është. Ja kemi bo mirë, ja kemi bo keqë. Ama nëse i bo në keqë, shifën më njerë. Këshyren senat. Kusht ka operu, filan fisteki. Olaj, s'ka operu mirë. Pse, prap bruhi ka dalë. Ka persistu, ka... Edhe pse këtu ndikën shumë faktor. Nuk është punë vetë të kirurgu. Mund me qenë, për shumë pacienti, nuk është përmbajt këshilave. Ka që peshat randa. Pasaj dyta konstitucion e organizmi. Dhe kush organizmin e ka që sisoj, të pa zhvillum, nuk jam banë rjetën, që ja ke qitë rjetën, e rjeta nuk është në gjithë mirë, nuk është fokusu mirë, u shushmëria dobët e ti. Këtu është shumë lirë rol u shushmëria. Pasaj aktivitetit fizike, gjithat të tjera, dhe më dhe që ndikojnë në këtë drejtim. Por, është një fotët të ndër, doktor, në ekran. Po. Për e kështu, në? Po, këtu, saltë operacionit, po. Saltë operacionit, po. Po, në salë të operacionit. Dhe kështu përgatitin për një operacion? Po, kjo është salë operacionit, dhe thëtë. Për post përgatitis emocionale? Po. Fizike? Para saj një kirurg, për shamull, për këshyrin një do thënje të kirurgre të vjetër, dhe thëtë, një kirurg i mirë fillt, duhet mas paj, dhe thëtë, ta lusë zotin e ti, dhe thëtë, kërkoj ndimën e zotit dhe ku t'hinu e një operacion, sepse do të hapë parkun e një personi. Dhe ai person që ta jep lejen ti hapësh barkun familjarit të tij me vërtet është një përgjegjësi e madhe për ty. Na, sepse ta hapësh barkun e dikujt është meselë e madhe, thotë. Nëse nuk kit bën me kafsh, po edhe me kafsh, do të jetë është përgjegjësi e lehtë me njerëz. Sigurisht përgatitje emocionale, lutet doat e Zotit që operacionit të shkojë si është më së miri. E treta, do të thotë përgatitja mirë e sallës operacionit. E katërta pastaj teknika kirurgjike e jotja, sa ke qenë ti, sa je ustaj kësaj pune, dhe normalisht ai që të ndihmon asistenti, pastaj motra instrumentare, gjithë këta i japin kundër dhe sidomos mos t'i harrojmë anesteziologët tonë, do thotë të cilët të mbir fillt, të cilët me të vërtet janë ndikojnë shumë të si, sepse për të kryer një operacion si duhet është kombinimi kirurg-anesteziolog. Nuk bën asnjëri pa tjetrin. Sepse ti nuk mund të kryesh operacionin pa anesteziologu, dhe anesteziologu të thot nuk mund pacientin të shëroj pa qenë kirurg. Sa orë ka zgjat operacioni më i rënd? Më i rënd, më kujtohet një rast, të thot, ka pas shumë raste, por më që ka qenë mas shumë, dhe ka qenë ora 10 e gjysën, ka qenë, të thot, mbramje, dhe kemi qenë dikur deri në ora 4 e gjysë më gjysë. Nuk ka qenë për operacionën ma të randa, dhe që kom pas. Edhe me të vërtet, pas taj një, ndoshta, një javë ditë, dhe thot, nuk kemi rikuperu, dhe thot, për orës dhe të gjysë, kemi qenë ekip me disa profesor të mi, edhe ka qenë një operacion një randë, për orës dhe të gjysë, dhe në orën 4 e gjysë më gjesë, edhe ka qenë lodhe jashtëzakonshme, sepse ti trish, me një pozitë në kam, plus me një situatë, me njeriu nuk jetë po me kafshën aty. Pa më parasysh kërkesave që mund shqipo asë familja po tuat nevojët personale, së mund është me dalë prej salës operacionit nëse ka kësë gjatë të ti. Absolutisht, zotin nuk nësë përvon me raset randa, po në vendet tjera janë ekipet e të ashoqyrë të gatishmërisë që qënë. Për shumë nëse në kirurg nuk ndihet mirë. Pa e nuk mund të vazhdoj operacionit, sepse pasaj atë nuk e di çfarë efekti ka operacioni. Nuk ndihet mirë, del nga salla, vjen tjetri.
Për shumë, sidomos të operacionet kardiokirurgike, në zemër që bënë, të operacionet e shumë gjata, do të 10 orë, 12 orë, 15 orë, dhe 15 orë nuk mund të qëndron. Bile ka rase dhe më shumë, 20 orë, 24 orë, pa ndërprej. Këtu ndrohen 3-4 ekipe. Dhe që një ekip nuk mund të kryj punë, ndrohen 3-4 ekipe. Një foto që puna për cilë, sigurisht është, do të është marë prej internetit, por është një po, operacion, apo? Po, është një operacion, si për gjitha gjasave këtu... Për shofim tre persona, dhe është po, staf që... Këtu me kjo i pari, dhe të këndej me këto si mikroskop, kjo do të jetë kirurgu kryesor, udhëheqës. Dhe kjo është asistenti tjetër, mund të jetë kjo tjetër këtu që i shifet vetëm maska, asistenti dytë, dhe ka ras asistenti tretë. Ka operacionet mlajat që duhet me qenë tre asistent, dhe normalisht motra instrumentare cila lu në rol dominant, sepse nëse instrumentet nuk janë sterilizuar si duhet, nuk janë pregatit si duhet, atëherë të e kynë punën, po infekcionen e mbytin pacientin. Cila është përgjësia e kirurgut nëse një pacient gjatë operimit vdes? Para prakisht, para, para se të futet në salë pacienti, njoftohen familjartë për gjenin e randë. Edhe i tregohet që situata shumë e randë, por na po shpresojmë që ky me përfitu për operacionit. Sa do të përfiton, nuk e di. Ka gjasa të vdes në salë të operacionit. Ka gjasa të del pe salës, po me shumë pasoja tjera. Dhe pacientit, familjarit duhet të njoftohet në imtësi. Duhet t'i tregohet për shembull që mund të vjen puna që për shkak të probleme me zor, nuk mund të bëhet zgjidhja probleme me zor, pa u qitur zora jashtë, na i thomi stom, pa nxjerr stom, sepse stoma është një handicap i madh për pacientin. Dhe kur e shef që tani më nevojat fiziologjike do të kryen aty. Është marrë për pacientin. Ndoshta mund të zgjas 3 muaj, 4 muaj, 6 muaj. Dhe pastaj bëhet rekonstruksioni, do të kthehet ajo brenda në bark dhe ngjitet bëhet anastomoz. Po ka raste janë të përhershme. Ushtaron. Aq shumë është përhap tumori për shembull në organizëm, në zorrat aq shumë janë dëmtuar sa që nuk ka mundësi do thotë të bëhet anastomoze, në këtë rast e qitet vetëm një stom, po ajo stoma është e përjetshme, ne i themi terminale. Sa të gjatë. Dhe para mendoje ti, do thotë çfarë kufizim i lirisë tande. Po këtë arsye unë shpesh e përmend, themi, me vërtet jemi duke jetuar në begati të mëdha. Dhe pe begative më të mëdha të njeriu të shëndetit. Vetëm pak në vjen të shiqon këto raste, e shesh çfarë kualitet jetës ka ai person. Nuk guxon të dalë me një shok të tij me një metaforë të tij. Sepse sa ndikon tek ju për shkak personalisht, po edhe tek kolegët këto operacione të rënda, pastaj edhe jetën e përditshme personale dhe familjare. Sigurisht. Ndikon. Sigurisht, ne ndikojnë. Në fillim sidomos. Sepse populli gjithçka shihni. Ndikojnë, sidomos kur shohim raste tek moshat e reja. Moshat e reja. Plagosje të ndryshme marrë zjarri me thik, lëndime me thik. Kur e shef moshat e reja dhe thot mund me përfundu me fatalitet, ato sigurisht, sepse ne jemi qenje njerëzore dualiste, kemi shpirt e kemi edhe materien, dhe më thonë. Dhe shpirti është pjesë përbërës e jona, sepse kjo tregon që edhe na ndjejmë. Por me kalimin e kohës, nuk është rastësisht që për shembull tek mjeku, posaçërisht tek kirurgu, me kalimin e kohës bëhet imun nga këtyre situatave. Jo imun kuptimin që unë, për shumë po vdes pacienti, unë dhe thot, fare nuk kon kur farë dasparë që të popli nuk është të mani, jo, absolutisht, por bëhet imun. E bon, e pret, trupin në nxerë zorë. Doko normal e pa. E, kjo për shumë të Osman Lid e vjetër, Gjerat, ose kirurgët i kanë thënë Gjerat, në atë ko, dhe thot, që kanë bo, ka 6 mu i kanë hek për profesionit. I kanë marë, i kanë quqka me mbjedh lule. 6 muaj. Qetësim. Pse se kanë quti ku tjetër? Por në këtë kategori, kushe ka kanë përfshin, e kanë përfshin edhe këta kasapët. Sepse kasapi, bjere lopën këtu, hajde. A ju e hupin djenën e dhe mshuris. A hyqa asë rahmetas, hyq. Bjere delen tjetër këtu, hajde. Filloj me delen tjetër. Dhe nga këtë këndë, ata i kanë po senet, largë o spanlit. Edhe që kanë po, kasapët edhe këta gjerat, i kanë quti, dhe thot, sidomos kasapët, sepse ai për shkak të llogaritë që edhe nëse bën dëm, ai është kafsh, kompenzohet, s'është problem.
pagu në të hollat edhe kry. I kanë qu dhe thot, në qka, me mjedh lule, e raj, 16 dite ka heka ta ketë. Kur është e rikëthy, është konstatu, për shumë dhe ka thonë, hajde tash me prej, ka dare, kujdes, më spelen donë vichin, hajde, mbjere, mbjere me më të lutëm, a e kem shtjelë sënjët, a e kem mullu, a e kem plëcu ato, a dhe kanë po që sa kanë dikua jo. Dhe më është bo, reciklim edhe një, reglash edhe në fillim, është këtu ku ka qenë. Mm-hmm. Kjo është shumë rëndësishme, dhe thotë. Po për kushtet tona, për shumë një mjek, një kirurg, du të hëndë të ketë. Për shumë në vendet tjera, po flasë. Mm-hmm. Ta është gjithmonë po flasim të ajo, dhe më thënë, është një shkollimi gjatë, 30 vjeçar. Edhe më orë puna, për shumë kirurgu nuk guzon me mendu dhe thotë, unë për nesër kom nevoj me shkumë një trajnim që atje, unë me borë gale, ta është qysh të qkoj. Kirurgu du të mendu vetë për pacientë. E operova, qka të të ndodhë me këta? Nesër me shkumë me këshur, qysh je? Qysh kalove? Qysh ka qenë gjumë jytë? A ke kryu nevoj fiziologike? Gjitha ato. Dhe jo të mendoj unë atë, atë të kemë mundësi me shku në atë trajnim, atë, këta sende i mullon shteti. Kirurgu veç i thotë, unë du me shku këtu, e thotë, okej. Okay. E gjenë ndikan tjetër që të zavën të. Absolutisht. Këtu të na, dushme me ndu, duke operur pacientin ti, dushme me ndu, më ka thënë djali diqka, ose qika diqka mi blej, qysh t'ja blej të shumë. Me një rok për 615 euro që e merë kirurgu. Ta shme qatë 615 euro, dhe dhe unë qka me ndu një bicike dhe kalup djali, një bicike dhe kalup vajza, e kështë marrë. Mi po, në popull një fët që merë në dhe bakshishe. Edhe aty besoj të del një rogë. Bakshishet, po, vërtet është, marim bakshishet kirurgët, sikur se që edhe ju gazetarët meni bakshishet, po ju ma fshetë, baksha ka, po, edhe sigurisht një kirurg i Mirfield që e ka tutën zotit, që e tonë për zotin, jo kirurg, po mjek po flasë për gjësi, po. A e logarit që primar, do më thënë, synimi primar e ti është pacient, dhe a e nuk shikon asë gjë tjetër. Dhe ne kemi pas plot raste për shkak. Vjen familjari kërkon mirë kompenzim të holla për tak për kryeni punë, por ai që ka tutën zotit, ai me milionat, miliardat po ti mert ai vazhdon i njëjti me qenë inshallah zoti na mëson edhe neve me qenë çashtu deri në frymën e fundit, sepse pacienti është i shenjtë dhe jeta e tij ta ka mësuar zoti ti me qenë shkaktar, do thot me qenë shkaktar ti për më pështu jeta e tij tjetrit. Prandaj kjo qysh është edhe thënia profetike, mm-hmm. thotë ai që shpëton, ai i kuranon faktikisht, që shpëton një jetë është sikur ta ke shpëtuar, do thotë të njerëzimit. Kështu që është një profesion shumë me përgjegjësi të lartë, por edhe krenar që Zoti ta ka mësuar, do thotë njerëz me qenë nevojshëm për ty dhe për çetin shkaktar për t'ia mbështur jetën e dikujt. Doktor, falenderoj shumë që ishe pjesë e këtij misioni. Ishte knasine. Shikues të nderuar, kaq për këtë intervistë, sigurisht kaq edhe për misionin e sotshëm të kësaj dite, do të takohemi nesër, deri atëherë mirëmbrëmje.